këtu flitet për heroin ton, komtar Skënderbeun. Dërsa këtu flitet për familjen e Gjomarkut, ose kapitanin e Mirditës. Tu kemi disa foto të. Kapitani ishte fjala fundit e kanunit. Pra, si të themi, në qofë se sot funksionon gjukata lartë, edhe kapitani ishte fjala fundit e kanunit, pra e gjysorit në. Dërsa këtu flitet për të drejtën zakonore shqiptare, e cila është përfaqësuar nga disa kanune, ku më spikatori është ai i lekdukagjinit. Dhe atë që ka i bashkon të gjithë kanunet shqiptare është besa. Në së cilin prej tyre, besa është një zënë një vend të veçantë, dhe këtu është e ilustruar me besën që shqiptarët ju dhanë hebrejve gjatë luftës dytë botërore, të cilët nuk i dorëzuan tek nazistët. Tu kemi abacin e Oroshit, dhe kisha kryesore e saj, shumë e vjetër, shu ka qenë dikur, shu është sot, sepse pëthuj së vërënua gjatë pohës e komunizmi. Ndërsa këtu kemi kishën e Rubikut, kisha Rubikut si një nga më të vjetrat në Shqipëri, e dokumentuar që nga viti 1166, për fat ka ngelur i ka shpëtuar regjimit komunist, pa u shembur, është monumenti më i plot që ne kemi. Arkitektura asaj është tipit roman, ndërsa dizajnimi brenda është i stilit bizantin, që ka flet për ndikimin e Bizantit që ka pas në vendin tonë.